Miri? Komunikim. O, Miri? Kujdes, Miri. Miri. Kujdes. Bonon. Bonon, E di veti, Bonon. Bonon. Kujdes Bonon me, nuk e themi. Provone, gëmni mu. O, baba është, baba është pasha, familjen baba është. Banani është rrezikshëm se i shkoj mrapa. Banani BBC. është shumë e mirë. Plus kërë është e Banana Kingut. Pa. Po e vonë shumë i vogël, i më i menë qëto Banana King, i kam pas do paketa kështu, këtë qëto ngjyra që i kam pas. Dëgjoj tash. Ua, shive, çfarë ngjyrë është? Dëgjoj. Ato thash. Banania edhe fiku kanë një gjë të përbashkët. S'ka nevojë fare, rriten vetë. Thjesht hyn pep mere. Unë mendoj ai rosti. Kështu është. E di si janë bananet aty ku prodhohen. A di pse se të shkon me lëkurë. Se E këput e han. Po, do e shoh si. Ka më në shpejtë unë e fiqa, shumë, shumë fiqa, shumë, Edhe fiqa shumë janë. As si lloj gjoje s'ke çfarë ti bësh. Më duhet pranverë pak. Le e marto se me krasit është punë tjetër, unë po them rritet vetë. Po. Kush e është, or, dëgjoj, është një fik atje në Llaman. Ke qenë në Llaman? Jo, ku është kjo? Në Potam, atje në Ah, po. në Himar, në Llaman. Himar, po. Është një fik atje, ka qenë një fik, se nuk e di mas e kanë hequr, se kanë bërë ndërtime. Se Ka gjinaf. qenë një fik, po, unë kam shkuar në 98-ën atje, s'ka pas asgjë gjë. Ka qenë një fik i madh, i madh. Se ti e di si është hija fikut. Nuk ka hije më të freskët. Po, ba. Rri poshtë Se ka fikut dhe jem rregull, se i ka gjetën. lulet e mëdha. O vlla, fik që ai është vend i humbur. Jo të çojna njëri në i kështu kovuj. Uj, po. S'ka shanse, por ti thu tash me hyp dhe në pemë me krasitë më fare më vlla. Ai lloj fiku është shok. Në Zoti e gusht, mon ato. në gusht ai fik Plot. plot the kokrat kaq Që kaq, po, si mu. E kanë prerë gjinaf me e pret. E kanë duket besoj do ta kenë Ah, ka bërë ndërtime aty. Po si do të jetë ta kishin Do të thotë pa ne po them tash banania edhe fiku s'ka nevojë fare se vetëm zgjat dorën me e Po, marr. po. Po Fikun ka Gjino, bananen e kemi të fiku gjithë. ka i këtu. gjo, ka i gjo. O do hypish nga rronja me hyp sipër, edhe mund bishe Rafael për fiku. Po e di, po e di. Ose do rritesh se je 14 vjeç. Fiku, Do rritesh fiku, kështu, fiku, pema e fikut ka i gjo që kur pore nga fiku, vritesh. Po. Është e sigurt që vritesh. Kështu është pema e fikut. Edhe muni. Edhe nga muni. Po mani në përgjithësi nuk hypet me i morë se bi vet. Jo, Bi unë kam vet. pas morën pemë për Mi sot. pastaj hyp se ka qenë i vogël, po përgjithësi mani bie poshtë edhe ti vetëm kur ta e hashen derësh. pemë se i shkunë, i E mëron shkunë. pi fiku i çarçaf. ka? Fiku Çarçaf. është një nga pemët që duhet me pas shumë kujdes me hyp, sepse të duken degët sikur janë të trasha, po ato degët janë shumë të holla, janë elastike ato Po, shumë thyhen. buta, po thyhen. Prandaj them, kur bi nga fiku, vritesh, sepse nuk janë degët e forta. Do të rren dega. Po, të rren dega, Se të po. duket sikur është e fortë, Edhe ba, ti shkel tot këtu. Bravo. Po është bë kong për. Fik i rrezikshëm. Prandaj është bë kong nga Rafaja për fiku. Edhe Rafael për muni. Rafaja prej fiku. E kam bo unë këtë kongën, me Kastrozizën. Kastrozizë që sa se pas nani, ja. Artist. Shumë artist. Po tash fiku dhe moni janë dy pemë që i ka pas çdo tiron në shtëpi. Po e mos harro carac. Po caraca nuk shkon tani. Të hypshe lart me mor carac. Cara... Tiron si me carac edhe pus. Po dakord, po nuk shkon lart me hyp, me Ja, mor ja. caracën në burr tash, më na nxirr shkencë. Kurse fikun do shkosh lart ta morësh. Po thuj pra ti. Kujt, zhubrosmit? Po. Ai është zhubros. Po si zhubros ti, po jo zhubros, ashtu ti them zhubros. E, mo? O njeri i zhubros. Po. Po si zhubravit. I zhubravit. Është po mirë, njeri i zhubravit. Jo njeri, Per. prit dëgjojmë një kështu. Per. O mos fol më shumë se më ka mashtru. Mali, shi mali është uz. Po ti e di shumë mirë. Po ma Se jep, ke moj. frikë ti? Po jo, më unë s'kam frikë se jam i kënaqur te të dy rezultatet. Ah, allora, kjo ka rëndësi. Po normal, po ti as e din, a kujton se jam të utall? Jo, po këta, besoj që këtyre nuk ja ke Këtë idenë sa një ju dojnë me mungon. këto, të Vinë gjithë e të runjtë e porta, më Këto Rogerti, thojnë e jo, kupton? e? Vinë e të runjtë e porta. Se qa dun prej teje se di. O, Kur ti je më i keqi. O Joel, më jep Se merre? arsyen e para pse nuk më kthejnë, ma jep. Se nuk do kthehesh? Po. Jepi më arsye të unë nuk friksohem, edhe sa do që më dhamin arsyet e tuaja. Jo, jo. Po jepi pra. A do me nejtë në shpi se këtu, po nuk dhe debat në shpi e bisedime, arsye jo, që do me nejtë? Jo, jo, jo. He, arsye Ti parë. duhet të kthehesh këto. Për Arsye mu. parë që nuk kthehem. Që nuk kthehesh? Po, më jep arsyet. Je sjell shumë keq pra këtu. Po, jam sjell shumë keq, vazhdo. Je sjell shumë keq, ke përdor ofendime të rana. Po, ofendime të Që ti rana, nuk po. duhet t'i përdoresh ma. Po pra në rregull pra Okej, këto dyja. sepse ti duhet të tregosh anën më të mirë e një malsori vërtet siç je. Po, po pra, po kam kriju brandin, brandi nuk kthehet mbrapsht. Jo, po ti ke dhe ti ke dhe pjesën tënde të mirë që ma shfaq vetëm mua, Po të do t'ja këqijat shfaq janë të mirat moj. mirë. Sepse i bën njerëzit me reflektu se kush janë. E di. Njerëzit që kanë frikë për të folë për të vërtetën është kot. O martir ti. O sot. sa i Martiri i Big Brotherit jam unë. Martiri i Big Brother. I kam kërku vllajt mall, po shpëtova dhe më Qa i thojnë ke kërku, publiku ha, po, po? i kam kërku një sfidë me grevë urijet. Do fut në një dhomë si puna kësajt, Po. edhe i funit me pas një super avantazh. Mirë.